Sot në Zgatar u mbajt manifestimi tradicional kulturoro-letrar Sofra e Ymer Prizrenit. Një ngjarje e cila mblodhi mbi 70 poetë nga të gjitha trojet shqiptare, diaspora e madje edhe nga Ukraina. Poezitë e paraqitura u vlerësuan nga një juri profesionale, duke e kthyer këtë aktivitet në një festë të fjalës artistike. Manifestimi u pasurua edhe me performancën e SHKA Hareja, si dhe me këngë të ndryshme, që u duartrokitën nga një numër i madh i të pranishmëve. Në fjalët e rastit, kryetari i komunës dhe drejtoresha për kulturë, rini e sport falënderuan poetët dhe të pranishmit për pjesëmarrjen, duke kujtuar me lavdi bashkëvendasin tonë Ymer Prizreni, emri i të cilit është shkruar me shkronja të arta në historinë e Shqipërisë. Për fund, falënderim u shpreh edhe për organizatorin e këtij eventi. Jemi mbledhur për të dëgjuar zërin e historisë që ende flet përmes emrave të mëdhenj të kombit tonë. Në Zgatar ku lindi Ymer Prizreni, historia nuk është e thjeshtë, por është pjesë e kulturës. Çdo gur, çdo rrugë, çdo brez që rritet këtu bart një pjesë të trashëgimisë së një njeriu që ia kushtoi jetën çështjes shqiptare. Kur u themelua Lidhja Shqiptare e Prizrenit në vitin 1878, shqiptarët nuk kishin shtet, nuk kishin kufi të njohur dhe nuk kishin mbështetje nga fuqitë e mëdha, por kishin diçka shumë më të fortë, besimin se ky komb meritonte të jetonte i lirë dhe të ishte zot i fatit të vet. Në krye të këtij vizioni qëndroi Ymer Prizreni, burrështetasi që arriti të bashkojë mendjet dhe zemrat e shqiptarëve në një kohë kur përçarjet dhe rreziqet ishin të shumta. Ai u. Kam nderin dhe kënaqësinë e veçantë që sot në cilësinë e drejtoreshës për kulturë, rini dhe sport t'ju përshëndes në këtë manifestim të rëndësishëm kulturor e kombëtar, Sofrën e Ymer Prizrenit. Për mua kjo ngjarje ka një domethënie të veçantë, pasi mbahet në Zgatar, në vendlindjen time, në një vend me të cilin më lidhin rrënjët, kujtimet dhe një ndjenjë e përhershme krenarie. Sot jemi mbledhur jo vetëm për të festuar kulturën dhe traditën tonë, por edhe për të nderuar figurën e shquar të Ymer Prizrenit, një personalitet që la gjurmë të pashlyeshme në historinë e kombit shqiptar. Buzëqeshja e diellit m'i rrëmbente shikimet, era e zambakut m'i kthente kujtimet. Në valle argëtimi nuk ka ndalje, ngrihet në këmbë ia del i pari i prin valles kujdestari. Fillon këngën dhe drejtori. Shumë trima për ty ranë, për të vetmin mëmëdhe, për të bërë Kosovën shtet. Kujtojmë ata që e mbajtën në stuhi dhe nder ta ndriçon si yll i pashuar emri i Ymer Prizrenit në përjetësi. Dhe konkludon, Shok më të mirë e kam lirinë, sepse i takoj. Tim, se zemra ime ende jeton në oborrin tënd, që kur u largova.